Prurime e temia për pashke di mjenë në 19, këtë vit, kam zgjedur reshtin e unë gjillit të gjonit, ku përshruhet përvoja e të njallorit, që bën Maria Magdalen, figura e kishës që eshte në kërkim të Zotit të vetë. Për fenë tonë, varri zbrazur eshte një shenjë e njalljes, ashtu si gjoni apostull e dene, që në ditët e mundimeve e kemi ndjekur Jezusin, i kemi përjetuar në ngjarje të kryqëzimit dhe të vdekjes e tij, të drejtuar për dashurisë, na mjafton të dim se varri ku ishte Jezusi tani është bosh. Por kjo nuk mjafton, që fesë tonë t'i bashkohet edhe për masa e gëzimit të brëndëshme dhe të jashtë. Nevojitet një më shumë, që është takimi dhe përqafimi me Zotin Kryqëzuar dhe të ngjallur. Edhe ne, besimtarët e kishës së Shkodrë Fultë, jemi duke kërkuar dashurin. Shkojmë duke përsëritur emrin e tij, duke u thënë edhe të tjerëve, që ta kërkojnë së bashku me ne dhe pasi ta gjejnë, të gëzojnë edhe ata. Por, këtë takim ne krishterë e bëjmë çdo ditë, ashtu si Marisa dhe neve ngjallorit na e drejtojnë fjallën e vetë, ma dje na thretë në emërë, duke na zbuluar në këtë mënyrë, se sa shumë ai na njefë dhe na do, se se njohja dhe dashuria shkojnë së bashku. E dhe ne e thrasim në emërë, duke bërë që ki emërë të tingulloj në asamble tonë, se se emëri ti eshte emëri që i eshte bishdo emërë. Dhe shdo ditë, ai i ngjallori na jepë neve në formën e bukës dhe të jiverës eukaristike, sepse dashuria e tij për ne nuk është vetëm me fjalë, por konkrete. Nuk mjafton që të na bëjmë ta ndjejmë fjalën e tij, por dëshiron edhe që të jetojmë me ne një bashkim të thellë që ne e quajmë bashkësi. Dhe si të mos mjaftonte, na mbush me shpirtin e vetë që gjallëron të gjitha veprimet tona. Të dashur, këtë gjë bëjmë ne se kishë çdo ditë, ka vetëm një problem. Sa kjo e vepruar krishtare është edhe e vepruar e çdo besimtari? Duhet ta bëjmë këtë pyetje, të dashur vëllezër e motër. Kjo pyetje është thelbësore për jetën tonë të fesë. Pasi, nëse nuk është kështu, përvoja jonë e të ngjallorit nuk do të ishte e plotë. Marisë Magdalenë i jepet e dej një dëtyrë e rëndësishme, të akuntoj të ngjallorin vëlezërve të vetë dhe motrave të vetë, por dhe neve Jesusi na jepet dëtyrën për të shpallurin qalë. Të dashur, mos u lodhëm në të qenurin tonë misionare të ngjallorit, dhe të themi dhe t'ja tregojmë të tjereve fuqin e emër të ti që shëron, farë e shpëton. Vëllezër e motra, është e vërtet, jetoj një moment të vështirë. Të gjithë ndjejmë vështirësinë për të jetuar që ndonjëherë i ngjanë një luftë të përmbjetesë. Dhe të mos kurajohemi, të shikojmë gjithçka që kemi bërë në këto vite, të vlerësojmë ecjen që kemi bërë deri tani me shumë sakrifica. Secili prej nesh sot të bëjë pjesën e vetë. E ardhmja është edhe në duart të secilit, përveç të Zotit. Për këtë arsye, ju uroj të gjithëve ju, katolik, ortodokse e krishterë, që ta ndini ta me këpritin e kumtimin e emër të Jezusit të ngjallur. Ai na shpëtoft edhe e liroft të Shqipërinë tonë prej padrejtësive, prej mendjemalsisë, prej etjes për pushtetet dhe zotërim, pasi këto gjera shkaktojnë urrejtje, hakëmarje dhe vrasje. A i në daftë të guzimin e nevojshëm për të fituar mbi çdo formë egoizmi, forcën për të angazhuar për të mirën e përbashket në krijimin e një shoqëri më të drejtë dhe më të vëmendshme ndaj nevojave të më nevojtareve, dhe në daftë të guzimin e brendshme e të thellë për të qenë qytetarë aktivë, të ndershëm, dhe guxishëm për ndërtimin shpirtëror, moral, kulturor dhe ekonomik të atë deun tonë të dashur.
përshëndet të gjithëve me zemër.